Ismailaki Ahmeti u lind më 27 janar të vitit 1964 në Tetov. Shkollën fillore kreu në Tetov, në shkollën Brasto, tani Migjeni, dhe shkollën e mesme tregtare po ashtu në Tetov. Në vitin 1980, Ismaili merr rrugën e mërgimit, sikurse shumë bashkëtetar të tjerë. Dhe shteti ku ai do të stacionohet do të jetë Danimarka. Ai aty qëndron një vit të plotë dhe më pastaj kthehet në vendlindje, ku dhe regjistron fakultetin ekonomik në Shkup. Këtu Ismaili do t'i përfundoj 3 vite dhe prap do t'i imponohej mërgimi. Kështu që kësaj radhe Ismailaki u udhëton për në Norvegji, përkatësisht në Oslo. Kështu që me kohën Ismailaki u martohet dhe Perëndia i dhuron 2 fëmijë të mrekullueshëm, Bekimin dhe Zanën. Ismailaki u bënte një jetë mrekullueshme familjare. Ishte bashkëshort dhe prind i sinqert, i cili çmonte dhe vlesonte lart të shoqen dhe fëmijët e tyre. Ismaili ka qenë më e mirë shumë. Gjali më e ka qenë Ismaili shumë. Kur një herë nuk ka i vnau, Ismaili. Ismaili kam thonë shkollë shumë. Asni katër nuk ne ka pranë shpej. Në me shokët nuk ka nga kur një herë. Ne jemi Ismailakiun, jemi një generatë, do me thënë, jemi moshatarë, jemi fqinë, do me thënë, jemi rritë bashkë. Edhe pse në shkollë ka qenë një vitë para me, dhe me kemi pas një fëmiri si gjithë tjerët. Tu në Tetovë dhe në atë lagjën ku kemi jetu. Dhe i shumë herët shkoj në Norvegji. Ismailin e kam njohur qysh nga rinia e hershme në Tetovë. Por këtu në Norvegji, a bashkoj ideali joni për bashkët kombëtar? Për jetime që i kemi pas, unë jetoj me ta për çdo ditë. Nuk ka ditë që nuk takohëm me shumë dilema, biseda që i kemi pas, gjithmonë për çështjen tonë kombëtare. Po normali dhe çështje tjera private. Takimi jav me Ismailin është shumë interesant. Ka qenë para se të shkoj unë në Norvegji, dhe më thonë verës vitit 1985, në të togë, kam qenë muzikant në atë kohë, dhe isha një darsëm të dajalart e Ismailit, dhe Ismail ishte musafer të daja në darsëm. Ismail më la përshtypje shumë, se ishte një gjallë i rinë atë kohë rrët 20-tal, ishte me plisë. Ismailakiu që nga fare në fillim, kur vetë erdha këtu në mërgim, e njofta fillimisht, do të thonë si një bashkëdhetar i cili ishte punëtor në grupin e punëtorve, po një veçori e veçantë, ai kishte një farë shoqërie, po them ashtu, ku përfshirën gjithë shqiptarët e gjithë trojë. Pas disa muaj dite, na shkum në Norvegji, përmes familjes të Ismailit, dajve të Ismailit, që na mundësun të vim në Norvegji, unë me një shokë timin Dautit, dhe që ditën e parë, Ismailit ka marrë veshë, ka narë dy Kosovarë, thatë mirë me Dautin, dhe ne ishëm me një banestë vogët, me një dhomë, ka arë dhe na ka vizitu. Na ka blenë një kafe, një qaj, ka i pa qenë cigare, dhe na ka pa dhe ato kemi fillu një oficine me zvete edhe na ka shprej ga dëshmëri për më animu gjdo gjë që është e mundshme që aj ka mundësi më animu. Dhe më thonë, po folën për vitit nëndorë, vitit 1985. Kuptohet, e dishëm situatën e Kosovë, situatën e Maqedoni, ishë një situatë jo e mirë, se të mos nga vitit 81 e knej, dhe fillu në demonstratat vitit 89, minatorët, më thonë, po edhe para kësaj, organizimet ndryshme në Norvegji. Po, Ismaili u ka shumë punëtor. Punojte, ka di ndrime, tre ndrime punojte, edhe nuk e kursejte. Kur vinte momenti për të ndimu, ai parën e fundi, se
kur e kishe, e ipte. Për ndima ishte gjithmonë i pari ka qenë. Edhe ishte aksioni i njohur për asaj kohë, familja ndimon familjë. Dhe unë të e njofti Ismailin shumë mirë. Edhe një mikë tjetër në Hasan Ramadani që është një bashkëkuptar joni që kemi vepu bashkë në Norvegji, nga Shkupi, Ismailin nga Tetova, unë ishën nga Kosova. Dhe më njërë vulletare, faktikisht, pa e pyti Ismailin, edhe Hasanën, ku marë iniciativë dhe mënyrë publike, kam kërku. Kërkoj që Ismail Ake Ahmeti, Lala, edhe Hasan Ramadani, zbashku me mu, na besoni këtë aksion, dhe i murëm faktikisht 20 familje. Me na 5-6 mujë ditë, këtë numër rritë dhe në 200 familje, që një mashën nga Norvegjia. Dhe më thonë, jo ne, po ne bashkëm organizimin, po të gjithë shqiptarë nga Norvegji, që një angazhuam në fondin vendlinja thret për Norvegjien, duke të ka qenë bashkë me Fatmir Zimber, ka qenë. Edhe Fatmiri ka arë shpesher, pasi ishin shok dhe puno ishin bashkërisht të në. Dhe mendoj që ka da një kontribut jërë zekonisht shmuar Ismaili për ato vendet, për ato vendet, si shumë shqiptare dhe shqiptare të Amerikës, Danimarkës, Svicrës, po edhe Ismaili në Norvegji, ati ku ka jetu. Fillimin e njoftimit të egzistencës të qëkës ishte një lindje për Ismailin, ishte një ike vetë, ishte një lindje. Dhe ne, në kënë vitit 95, 96, pasi që unë isha i rrethit të Drenicës dhe kisha një somitës që faktikisht ishin të kuatrumë dhe pata fat të njoftohu për egzistencën e tyre, dhe normal që unë me Ismailin të skëtoj për këtë punë. Ashtu si dhe qindrat të tjerë në përkante ndryshme për rendimit edhe Ismaili, sakrifikoj qdo që me angazhimit i përpjeket e ti që të sjell dhe ndima të natyrave të ndryshme për luftën shqiptare dhe për popullin e Kosovës në vazhdimësi. Ismaili nuk e ka hezituar asnjëherë, është afruar, më dhënë ka pas një gatishmëri të madhe për ditë për çfarë që ndronë lëvizja popullore për Republikën e Kosovës, ishte në të kodë, më thëmë, në atë periudhë, një strukturë bukur mirë organizume dhe kam qëtë në bështetit taj. A thotë në sytë mi Ismaili përfason një tipin karakteristik të një personi i cili nuk anguru të mbështet zdo gje që ishte që kishte frimë. Pastaj aktivitetet e tina në besoj edhe bashkë bisedu së tjerë. Unë të kënë thënë se Ismaili ka mbështetur zdo aktivitet qoftë human njërzorë për mbështet, dhe pastaj duke suplimuar këte, duke mbështetur dhe zdo levizit që ka pas të bëj me përgatitjen, para përgatitjen e luftës. Kjo në shikimin të parë duke cikur me qenë punë e vogël, po ishte punë me rëndësi shumë të madhe, sepse levizja jonë filloj të zjerohet, filloj të thellohet, pikërisht sepse njerëzit e dini që nuk janë vetëm. E din që dikush është që interesohet për ne e që në ndimon. Kjo ka rëndësi shumë të madhe për një populli cili është i robruar dhe të cilit i duhet vetbesimi dhe i duhet për kraja, për të ecë në rrugën e lirisë. Dhe në këtë drejtim, Ismaili Akiu ka qenë njëri prej atyre që kanë vepru vazhdimisht edhe ka pas një shoqëri kështu të gjërë edhe jashta kufive, ta them të Macedonisë, Tetovës e Pologut, në gjithë Kosovën e Shqipëri, por këtë mitësi dhe shoqëri e ka bo me kontribut, ka dhënë kontribut vazhdimisht dhe besoj që edhe aj është ndi kështu i knaqur se aj kontribut edhe ka dhënë rezultatet e veta. Ka qenë pjesë ati motorit të përbashkët këtu në Norvegji për të gjitha aktivitetet kombëtare. Ismaili ka qenë gjithmonë pranë nesh dhe ka qenë nërdjemë që e konsiderojnë më besnikët për të na trajtuar dhe për të krijuar raportet me emigracionin në Oslo. Kuptohet e veçanta ime me Ismailin ka qenë kur janë shvilluar bisedimet
në mes të delegacionit të UÇK-s dhe delegacionit të qeverisë e Kosovës në përbërje të cilën dihet ka qenë Ahmet Krasniqi dhe Gjavit Haliti si negociator dhe Adem Demaci e të tjere që kanë qenë garantus të eventual të marveshës, ka qenë dhe djemë që prezenca e ti dhe levizit e ti spari për të garantu sigurin të unë aty, dhe se dyti për të shërby ati takimi në fshëtsin më të madhe, më kalën një pështypje të veçan. Faktikisht takimin në Osos e shumë për folur, që kam qenë një pjesë e takimit, Ismaili ka qenë elajnë në atë organizimin e të ati takimit, komplet anën protokollet të organizimit Bartës, dhejre të ushimi. Ajo që e bënë që ne sot të jemi shumë krenarë është kontributi madhë Ismailit në dërgimin e spitalit Usharak, spital kjo fushor që do të stacionohej diku në malësin e Kukusit në afërsi të kufirit me Kosovën. Për mu ishte pa besushme që mund të vini ekipe tilë në atë ko, dhe pas 2 muaj, ashtu për afërsisht, ata rritën që ta sjellin një spital fushor me 30 shtretër, me salë operimi, me laborator manual, me eko, do të thotë për nevojat emergjente që janë për traumatologji, do të thotë për t'ja shpëtuar jetën se cilit pacient e cili ka nevoj të reanimohet dhe mandet pregaditet të shkohet në spitalin më të pregaditura. Kështu Ismail Akiu erdhi së bashku me zonjen Kristina, e cila ishte në atë kohë antare e fondacionit Nërvak, që thamë është të organizatë qeveritare e jo humanitare e qeverisë Norvegjisë, së bashku me profesor Erik Fose, një traumatolog me përmasa ndërkombëtare, dhe unë isha i befasuar kur ata zbarkuan së bashku me ekipen e tyre, me mjek, me infermier, të përgatitur komplet dhe normal që ne kishëm edhe një ekip të vogël si bashkëdhëtarët tanë të shpërngulur, të mjekve lokal të cilët punuan së bashku me ta në një kohë parafërsisht prej 4 muajsh në regionin e Krumës. Do thotë në Krumë stacionuaj spital, dhe në këtë mënyrë ne u angazhuam së bashku me Ismail Akiun. Më kujtohen momentet kur erdhi spitali, ne u angazhuam pothuajse për 24 orë që ta ngarkojmë, ta shkarkojmë, ta transportojmë në veri dhe ta gjejmë një ambient atje në Krumë afër xhamisë së Krumës, sa e di pozicionin. Meqense unë se kam frekuentuar aq shumë, por kam qenë në lidhje telefonike të vazhdueshme me ta, dhe ata kanë shërbyer një numër shumë të madh të popullatës civile edhe popullatës së ushtrisë lindore të Kosovës, e cila lëndohej në kufi gjatë deportimit me dhunë që bëhej nga okupatori sërb. Deri tani kemi pas 15 plagosën që është mërtuja zotës e shavandohet atje, për ty në vetëm një i plagosër. Jorën, po i komplikun, sepse ju kishim në si rëngjeni dhe në para tjetër ju. Në Tiranë, gjendja e përgjeshme e plagosër është fantastike dhe pas një problem. Spitali i fushëshor në i vendosur në kufirin Kosovë-Shqipëri është krye këput në planin operativ. Në thëja është punë e Ismailit dhe Remziut, të cilët ishin edhe delegum të bashkisë shqiptare këtu, dhe ne i kemi mbështetë, në më thanë, qoftë të gjësi, pa qoftë në kuptimin organizativ, që ka në fakt është në fërtarët këtë, sepse nuk njifët shumë këj realitet. Është vetëmja strukturë politike e shqiptarve në diasporë, në tërsi, e si da ka arritur për shavu të impenion në qeverinë e vendit në cilin jetojnë, që të kontribuaj drejt për zdrejti në një tjap një ndime sushtarake. Suksesi i madh arriti kulturën në Norvegji në kuadrë të bashkisë shqiptarve me ndimën e mjekës norvegjeze Kristin Revdal, dashamirëse e shqiptarve, grumbulluam shumë jetë e medicinale për t'i dërguar në spitalet e improvizuara të UÇK-së.
në teren. Erë parë një shtet, kam dimu një favor më që kam direkt. Mund të themi parë edhe i fundit direkt e kam fjallin, që është ditë për çka. Dhe ne shqiptarët kemi pagu 10% në Norvegji, 90% i ka financu shtetit Norvegjes, të gjitha pajisit, në atë ku ka qenë mi 4 milion e dishka kuna, nuk e di, dhe shtetit në ka ndimu 90% e shumës, kuptohet kjo ekip ka qenë i formulua nga Norvegjeset me kirurg, me anesteziolog, me rëndgenolog, me komplet stafin mota misionale gjitha. Në një mënyrë, Ismail Akiu ishte një patriot i shpirtërisht, kështu ishte i përkushtuar, dhe neve që në shifte si pjesë e ushtrisë lindore, pak në thoshte ju jeni më aktiv, se sa ne, nisë po mund t'japi maqë, për ne jo e ngushtlonim, po e motivonim në një mënyrë, se pa ndimin e emigracionit shqiptar, dhe pa angazhimin e tyre, që financiara, po me mjetet e tjera, me, në këtë formë si që është bërë me spital, ne nuk ishëm pas edhe motiv, dhe në këtë mënyrë neve na jep të zemër, sepse tërë emigracioni ishte i mobilizuar që ta ndihmoj popullatën e Kosovës dhe ta fuqizoj ushtrinë shlimtare të Kosovës. E kjo ishte Ismail Akiu që i takon të asoj pjese, në të të është pjese pandashme e historisë e ushtrinë shlimtare të Kosovës, është pjesë e pandashme për shlirimin e krejt trevave shqiptare. Po mësë ishte një angazhim i tillë i tyre njerëzve. Tyre njerëzve me shpirt aktivisti, me shpirt vullnetar, me shpirt sakrifikues, të cilët për vitet e tëra bën çdo gjë, t'jeni sigurt që edhe liria Kosovës sot nuk do të ishte. As nuk do të ishte luftë shqiptare, as nuk do të kishte mbietesë dhe ky popull ku e diunë sot kur do ta kishte fatin, po mos kishim njerëzit tanë të cilët u kthyen dhe u bën fuqia promotori kryesor i luftës shqiptare dhe shpresës që dhe popli Kosovës tjetë i lirë dhe thmijët e mija njerëzve tanë që jetojnë e kandituar në prindim kene dhe ata mundësin të vizitojnë vatat e prindëve tyre e sidomos atyre prindëve të cilë kanë dhe çdo gjë për lirinë e Kosovës. Aja rriti të gëzoj edhe të shef këtë liri, po ashtu angazhimi ti ishte aktiv me gjitha forcat e veta dhe lidhjet e veta në Republikën e në shtetin e Norvegjis me emigracionin, po ashtu e ndihmoj edhe aktivitetin qlirimtar në Republikën e Macedonisë. Në këtë mënyrë, Ismail Akiu mbetet figur e heshtur për gjithmonë që mbahet mend në historinë e ushtrisë shlimtare të Kosovës dhe ushtrinë shlimtare kombëtare të Macedonisë si një patriot shqiptar, si një person i cili e donte lirinë, donte demokracinë. Tani ne shqiptarët e Oslos do e marrim një lajm jo të mirë për gjendjen shëndetësore të Ismail Akiut. Dhe gjithë familja e tij dhe ne bashkëdhëtarët dhe bashkëpunëtorët e tjerë ishim shumë të brengosur, sepse nuk e dëshironim atë që u priste të ndodhë me vëllahun ton, shokun ton të idealit Ismail Akia Ameti. Momenti më i vështirë i joni ka qenë kur mjeku na tha se Ismaili nuk mundet me përballu. Ma shumë se qkaq. Ka qenë shumë vështirë. Mirë po unë në atë moment, ku më thonë, Zoti do e boj atë matë mirën për Ismailin. E ku më kapë fëmit, e ku më thonë, bonit fort me nanin, se babi tash e ka momentin e fundit. Ismaili nuk mundi t'i bëj ball në dhimbjeve dhe kështu ndërroi jetë më datë 24 shtator në spitalin Ullevål të Oslos. Ismail Akiu tonë të madhë, veprimtari dhe aktivisti të pazëvendësueshëm ju dhanë homazhet në morgun e spitalit të Oslos nga bashkëtarë të shumë në këtë ceremoni mortore. Po ashtu të njëjtën ditë, në shoqatën Besa u mbaj takim komemorativ, ku nga shokët dhe bashkëprimtarët e tij u shpalosën disa kujtime, duke u shënuar edhe në librin për kujtimor.
drejtën, njohjen me të, edhe një fjesë e konsiderushme e bëm për mes asaj, më thonë për mes interesimit për të angazhu në dobin dhe të mirën e popullit tonë. Karakteristikës e Ismail Akiu nuk ishte kompleksin se jam nga Tetova dhe do punoj për Tetovën, për Ismail Akiu u diqte për Shqiptari dhe gëzimin matë math me që kemi punu shumë bashk ka qenë kur u qliru Kosova. Atë gëzim unë nuk mund të haruj nga biseda Ismail Akiu, se arritëm qëllimin që ka qenë shumë maj vështirë në qështjen shqiptare. Ishte një shpresë se dikush në diaspor do të çonte zërin për padrejësit që ndodhni në asoj kohë në Maqedoni. Me të arritur në Oslo, pas një javësh nga miqt e mi Tetovar, Burani dhe Ismaili, u takuam në një lokal për kafe dhe pas bisedave në mënyrën mu ashtu si e përshkrujt në bashkëveprimtari i ti, në mënyrë të për drejt dhe me një dos nervozizmi, do të parashtroj një pyetje që përkonte me kontekstin kohor të rafshit të zhvillimit socio-kulturo-historik të shqiptarve të Maqedonisë. Ismail Akiu po i kthehet vendlinjes edhe kësaj radhe, po tani më ndryshe. Tani vëllau ju i një dashur po i kthehet Tetovës së tij të bukur në arkivol të stolisur me flamurin kombëtar dhe simbolin e kombit plisin e bardhë mbi arkivol. Fjalë lam të mirë se Ismail Akiu do të kujtohej nga i madhi Adem Demaci, Qatip Haliti, Besim Hoda dhe Hoxhallar në ceremoninë e vorrimit. Sot, po ndami nga trupi i lauton, i shokuton, i luftës për pjekjeve, i lakës uj, qytetarëve të Tetovës heroike, mirë po shpirtin, veprën, frymën, e një smalin tonë të dashur të tandani, se ala kemi nevoj për shembullin e ti të fanë, për shembullin e limbunin që një fliste pak e punan të shumë për kombin e vetë, për andremën e vetë, për gjithë djelëzimin pasonë. Popullu i ka nevoj për shembullin si ku që ishte një smalin i një dashur, sepse ende kemi kumë të përshëndetur. Emëruar familja Meti, emëruar qytetar, emër të bashkëdhëtarëve të Novelikës. E japim në këtë mirën e fundit shokëve dhe bashkëdhëtarëve të tonë si nga Kja Meti, por dhe të shprejnë në shprejnë të lidhe qytetarëve të barë të qytetarë. Ismail Dasha, po i drejtor në familjës të tjene qytetarë. Ismail Kini që jo vetëm i juaj, jo vetëm i Tetovës, jo vetëm i Lirinës, por i gjithë neve dhe në bashkë shqiptarisë. Ismaili që buri betimin të ushtarit të UÇK-së, prandaj le të ndihemi këtë natë e disë bashkëm si e tonë së bashkë me këtë bukë. Ne bashkëdhëtarët në Norvegji, në veçanti, bashkëdhëtarët e ti, e kujtojnë në dërinë të këna me i të bukë të tjeshtë. I cili me ditë për vitë të angazhuar për epo, për lidhjet të drejta të popullit tonë, pa respektuar kufijtë administrative të vonë, për kushtuesit të huajt, në emër të paqes, në fojzën. Ismaili Dasha, po të përcjellim në tokën e popullit të Tetovës, të cilën doje ashtu. Bari i tij u zbukurua me lule të fresta dhe letrën lamtëmirëse të bekimit dhe zanës, fëmijët e tij që ai donte më së shumti. Pushoj qetë në dheun që e ke shkelur dhe ngrohur në kohën e fëmërijës o Ismail Akiu. Më dhimësët një, moshare e ti, më dhimësët
që do dëshiroja edhe e tjetonte me ne edhe shumë vite, tjetonte aqsa, po mendoj që ka ikë shumë herët, do të dëshiroja që e ta arrinte edhe një herë, që ta të ristrukturohet edhe një herë, që territori shqiptare që të bashkohen, të unifikohen. Ismail Akiu iku shumë shpejt dhe ne duke shpresuar si që jemi optimist se do të jetojmë shumë gjatë, shumë kujtime, shumë punë kanë betë në gjysë dhe ne nuk patëm rast të kemi kuat mjaftushme të t'i kujtojmë ato kohë kur kemi po veprimtari bashkë. Vdekja e tij, ose ndarja e tij nga jeta, realisht me ka prek shumë sepse nuk e prisja që një Ismaili në atë moshë aq të re të përfundante akoma pa i realizu një pjesë të ëndrave të tij që i kishte, pa i realizu ëndrën e tij të madhe të bashkimit të kombit, pa në, realizu ëndrën e tij të madhe që t'i shifte fëmijë të shkolluar, t'a shifte familjen të lumtur. Ka qenë shumë i flakë për lirinë e Kosovës edhe për interesin e gjithë shqiptarëve. Kështu që humbja e tij për neve, ne na ka goditur sepse shkoi i ri. Kur mora lajmi që ka vdek, është me vërtet. Ne kemi përjetuar dhimbje të mëdha, jemi popull me dhimbje ndryshme. Kështë një dhimbje shumë e veçantë. Kështu që është mërzi, po kam mësu një fjalë shumë të mëshme nga Baci Adem, se këni fjallë e kënë. Shala bre bac pështojmë të bëje pa u koritë, se jetë është e gëtë. Shala një vdesëm si Ismaili, pa u koritë. Familja Ismailit duhet të jenë krenarë, sepse a i bëri shumë për Abdeu. Pra nda dëshiroj që amanetet e Ismailit të i dërgojnë deri në fund. Ajo që e bënë, që e bënë Ismailin, që e rikthen në vendin dhe në idealin e tij të realt, është ajo që figura e Ismailit më shumë të tof njifet mbas vdekjes se sa gjatë punës që ka bërë, dhe ku ne gjithë kemi kuptuar gjithat punë kolosale që a i ka bërë, si në luftën e Kosovës, si në luftën e Preshevës, si në luftën e Macedonisë, thotë ka qenë një surprizë e këndshme, sepse zakonisht e mësuar të dëgjojmë njerëz që flasin shumë dhe bëjnë pak punë. Ndërsa Ismail Akiu nga të rallët që ka bërë shumë punë dhe sot flet vepra e tij. Veprën që ai e kalon nga mrapa, ne na bën krenar ta kujtojmë dhe dhimbja ishte shumë e madhe, por mendoj që ai nuk ka vdekur, ai vetëm ka ndru jetë për një pozicion tjetër në amshim dhe kujtimi për të do të jetë vazhdimisht i paharrueshëm. Ismaili një zanë pjesë veçantë në ndërtimin e kësaj kalaje që quhet Liri dhe ata duhet ndihen krenar për kontributin, angazhimin dhe sakrificin që ka bërë babai dhe bashkëshorti i tyre për lirinë e Kosovës. Këto veç zotë që të mbalit që nuk kanë ardhë, të hinë këto në saduan të une, asha këtë du njoja ka ardhë të pëtjekë, une jëmë që ditë. Ismaili në se gina njëpë na, që nga konë shqipta shpajarë të vetë, kërkur se ka njoft Ismaili. Ismaili ja njoft mas vdekës a njoft që kena onës. Në adhem të shumë. Aman, ka të më bëjmë savër, aman nuk shkuan më shumë. Unë e tjajdu një herë, në dhemet Ismaili. Shpresoj fëmijët dhe vazhdojnë atë rrugën e Ismailit, diqojnë ato këshillat e ati në vend, dhe shkojnë shkollë, dhe mësojnë, t'jenë cilëshëm, gji mos e kuritim në Ismaili. Kryesori është me i kujtu ato kujtimet e mira e atë harmoninë gji i kina patë si familje. Një fjallë gji për më lithë, këtë këto gji ka tha nani, është se babi e ka dosht jetën. Babi asë një herë, e në babi nuk e dosht babi të luks për t'jesi i lumëtur. Babi një senin më të vogën, ka ditë të boje të shëndrojnë lumë të ri. E ne e vetë me sen që unë mundi thonë për babin është se unë jam
krenare gjithmonë kanë e qofti Ismailit, e nune dhe vazhdoj që shumë si ka tushti Ismaili e në si ka kanë Ismaili. E ne, shumë mungon, babi, mungojnë kshilat ati, e ne, unë përherë du mungoj, mund të bëhë me fort, se e kun pat babin Ismail, e ne, a e ka dusht, unë kun kanë, qofti babit kun kanë, e ne, unë e di si babi a shumë krenar për mu, e në unë dhe vëzhdoj të bëj krenar nuk dhe shgënje jasë një herë. Ju keni humbur një shok, një mik, një bashkëveprimtar, dhe me siguri ka edhe ismele tjerë të cilë du të mbajnë këtë gjallë, këtë aktivitet, ka shumë shqiptarë atje në gjithë botën ka. Po do tjetë kjo si nëzitje, si një model, një shqiptarit mirë, cili ka kontribu dhe ka ndimu në momentet rantat, pështirat, shqiptarve, që ka kontribu që edhe të më të tjerë të apërcirëm këtë mesajin, situatat tjera të mundshme, cilë mund t'i bënë shqiptarët, të kejtë mesmele tjerë, cilë mund t'i bënë shqiptarët.